Tronditje në kabinetin qeveritar. Qeveria e drejtuar nga Edi Rama ndryshon përbërje. Ishte vetë shefi ekzekutivit i cili në fund të fjalimit, prej mbi një ore në kongresin e PS-s njoftoi ndryshimet qeveritare. Ministri i Shtetit për Marrëdhënie me Parlamentin Tauland Balla, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, ministri i Financave Petrit Malaj dhe ministri i Mbrojtjes Piero Vëngu. Kryeministri bëri publike dhe pasuesen e Lindita Nikollës në krye të parlamentit, si dhe ndryshimet në drejtim të grupit parlamentar të PS-s. Ti japim të gjithë mbështetjen tonë Elisa Spiropalit për të marrë drejtimin e parlamentit. Po ashtu do të propozoj që Bledi Çuçi të marrë detyrën e nën kryetarit të parlamentit, sa Niko Peleshi drejtimin e grupit parlamentar socialist. Në kongresin zgjedhor të PS-s që e drejton që prej vitit 2005, Edi Rama fshikulloi opak ata deputet socialist, të cilët sipas tij janë treguar të paaft në detyrë. Për ata i kërkoi ndjes, një mesazh i qartë kryeministrit për të nënvizuar nevojën e ripërtëritjes së deputetëve socialist në zgjedhjet politike të vitit 2025. Rama theksoi se PS-ja synon jo vetëm fitore, por një mandat të fortë që të sigurojë reforma të thella, siç është ajo në drejtësi. Nuk e ka pasur Shqipëria kurrë një sistem drejtësie që nga 1912 të pavarur nga pushteti politik dhe të aftë për të thirrur për shpjegime apo për të vënë nën hetime apo për të ngritur akuza për personat lidhur me pushtetin politik. Rama nuk la pa sulmuar edhe PD-n, për të cilën tha se falca Liberishës është ndërruar në shëmbulltyrën më të keqe. I njëjti që mori peng sa mundi e kurdo mundi Shqiprin për mes duar të mbrapshta shqiptare dhe që tani më e ka katëndisur partin demokratike në një qistern të ndryshkur helmi e cila nuk i bën më asë një pun asë dreqit vetë. Fjallën e hapjes të kongresit e mbajti një ere për të cilën Rama tha se e shikon si kryetare në ardhshme të PS-s. Një parashikim që koha do da tregoj. Ti Elena një dit me shumë gjasë do jesh këtu ku jam unë, ku dhe isa e partisë socialiste. Në kongresin e kësaj të dielën mbi 1300 delegat votuan për antarësinë e re të Asamblesë Kombëtare të PS-s.